Ja kanë nisë në njërë qëdetëshme, dhe më thënë kur ja kanë nisë për shkrepsa, ku në viti 2017, më ka orë të shkrepsa prej vlotë, e di që pa të tu jashtë, më ka pru shkrepsën është një me yje, dhe prej atër ja kanë nisë me koleksionu, po mas shumë për mene që ja kanë nisë mas seriosisht me koleksionu, është kur e kom paraqit vizatimet e mija në shkreps, se më ka përqy forma edhe dhe më thënë qysh ka shku në formë markore dhe i mazhe paraqit në njërë matë mirë të mëndshme. Edhe prej atërë dhe me thonë nuk jam nalë dhe i retash në 2021. A lyp, a kur të shetë ikon të avëllin, a shkën sy direkt ka një shkërës e caktu me... Nuk isha thonë, e vrej ma shumë nëse është dizajn që nuk e kam, menej që duna gjithë shysh me posë, se përderisohem koleksionus, menej me i posë tonat për tonat është e pamundshme, po të paktën çato që se kam me shoparat e vetës, kam qef normal me marrë. Vetëm një lloj është, vetëm Kliperi, domethënë është kompania e Spanjës, njëjt si bici, po për bicin nuk kam pas interesim, kur nuk kam shoqë interesim për me pas, kështu që kam vendosur vetëm me Kliper dhe kam rrisë numrin 900. Val, që atje përshon e një tri, prej që aty të më ndohë këtë kejtë ja ka njëta? Prej që të ja ka njëtë gjithë shka se jenë vizatimet e mija që kom posë që të mi figuru edhe në shkreps, dhe me thonë prej që të, menej që ja ka njëtë tamën koleksioni me mush. Në një këtë varë prej dizonit? Prej dizonit i kom këthuj, dhe me thonë, nuk është bashkë qysh funksionën Kliperi, se mirën ma shumë me pet printing, po të pak të një munu diçka me parafru me dizajn, menej që ja ka ndalë, po jo bashkë qështu. Jam kënë në kontakt, me Kliperin, në qatë moment që i kom bo dizajnit e Kliperav, kom pas shef dhe më thonë edhe me ronë kontakt me Kliperin, metodin që shë ndjekin për mi nëzjerë edhe dizajnit që shë i paraqesin figurat e ndryshme shkrepsa, po jena kënë bisedim edhe kam shfaq interesin edhe me kënë kontakt dhe vazhdushë. Shkrepsa ma e veçante jotja? Shkrepsa ma e veçante, kisha thonë që qepse është për balë. Menej që veç për metodin qysh djegët metali për me mëri dherët e që kjo në gjyrë, veç për qëta. Ma e vjetra cilat me me konë këtu? Për cilit vetë datuit? Ma e vjetra, nuk kam diçka prej dizajneve të vjetra, ma e vjetra me dieta më është 1944 në dështar, 1950, po nuk e kam. Për momentin kam ma shumë dëmi. Po që i ki për këtu hit? Prej këtu, menej që duhet me kom pjesën sifër, po të me thonë që kjo është prej dizajneve ma të vjetra që e kam të Kliperit. Lightning. Qarë vitin më në shumë kjo? Mune me këshyrë, e gjejmë, së është problemë.